Përshëndetje, në këtë video do të diskutojmë zgjidhjen e një testi për provimet e lirimit. Jemi në muajin mars dhe neve kishim filluar në mos dhe më përpara me konsultimet për provimet e lirimit. Por sot do të zgjidhim një test, por përpara se ta zgjidhim, unë do të këshilloja që çdo ushtrim të tentoni ta zgjidhni vetë dhe më pas të konsultoni me zgjidhjen që do të gjeni në video. Në këtë mënyrë, ju edhe matni veten ku jeni, edhe mësoni nga gabimi që keni parë. Le të filloj me ushtrimin e parë. Në barazimin A baras me P plus PRT veçoni P. Atëherë, le të fillojmë zgjidhjen. Që të qarkojmë alternativën e duhur, pra duhet ta zgjidhim ushtrimin. Atëherë, A neve na kërkohet të veçojmë P. Shohim që P-ja është pjesë e dy kufizave të këtij barazimi. Kështu që jemi të detyruar që ta faktorizojmë P. Pra A-ja baras me P që shumëzon 1 plus RT. Ose ndryshe, P-ja që shumëzon 1 plus RT baras me A. E trajtojmë si ekuacion në të cilin e panjohura është P-ja. Dhe kur zgjidhim një ekuacion dhe jemi në trajtin AX baras me P, ne vetë pjesëtojmë me koeficientin prandryshores. Në rastin konkret, duke konsideruar P si ndryshore, koeficienti pranësaj është 1 plus RT. Kështu që çfarë bëjmë? Pjesëtojmë të dy anët me 1 plus RT. Dhe kemi P që shumëzon 1 plus RT për mbi 1 plus RT, baras me A për mbi 1 plus RT. Në krahun e majt, 1 plus RT me 1 plus RT thjeshtohet dhe mbetet vetëm P-ja. Dhe P-ja baras me A për mbi 1 plus RT. Kalojmë në ushtrimin 2. 8% e numrit n është 8, gjeni n. Përveç se duhet të gjeni n, duhet dhe ta përktheni si ushtrim, pra do ta ktheni në simbole. Kështu që 8% e numrit n me simbole shkruhet 8 të qintat e n-s. Është 8, është baras me 8. Atëherë le të gjejmë n. Edhe këtë e konsiderojmë si një ekuacion me një të panjohur, po e panjohura është n. Pra jemi në trajtën 8 të qintat her në baras me 8, pra jemi në një ekuacion kryesor, ne dim të zgjidhim një ekuacion kryesor, ku hapi i parë që bëjmë gjithmonë është të shtukim emërusin. Për këtë, ne shumëzojmë të dy krahat e ekuacionit me emërusin, që në rastin konkret është 100. Atëherë kemi 100 që shumëzon 8 të një qintat her në, baras me 8 her 100. Në krahun e majtë, qinta me qitën, qintën thjeshtohet dhe mbetet 8 që shumëzon n, pra 8 n, baras me 800. Pjesëtojmë të dy krahët me 8, pra me koeficientin prandryshores, dhe n-ja baras me 800, përmbi 8, baras me 100. Përveç se duhet ta zgjidhni, duhet bëni dhe provën. Atëherë, 8 të qintat e 100 baras me 8. Qinta me 100 thjeshtohet dhe 8 baras me 8, pra duhet të bëjmë dhe provën me qëllim që të sigurohemi, sepse s'kemi mësues në provimin e testimit e lirimit, nuk është askush pranë te që të thotë që shiko se këtu e ke gabim, këtu e kemi. Pra, duhet të keni ndjenjën e vetë kontrollit gjithmonë në ushtrimet që zgjidhni. Shohim ushtrimin e tretë. Vlera e parafër deri në të qinta e numrit 4865 presje 355 është. Dhe janë dhënë disa alternativa. Duhet kemi parasysh që kur të bëjmë rrumullakim në një numri, neve duhet të dim vend vlerën e çdo shifre. Shohim që kemi të bëjmë me një numër dhjetor, ku 4865 është pjesa e plot, dhe 355 është pjesa dhjetore. Atëherë, kërkohet deri në të qinta, kujdes, mos u ngatroni, pra nuk kërkohet në qindëshe, por në të qinta. Atëherë, në të qinta të bëhet fjalë që jemi tek pjesa dhjetore, dhe duke ditur vend vlerën e çdo shifre, themi që mbas presjes me një herë vinë të dhjeta. Mbas të dhjetave vinë të qinta. Atëherë bëhet fjalë për shifrën 5, për pesën e parë që vjen me një mbas treshi. Pra këtu do të bëhet rrumbullakimi në të qinta. Ne vendim që nëse shifra në të cilën duhet të bëhet rrumbullakimi pasohet nga një shifër e cila është 5, 6, 7, 8, 9, atëherë kjo shifër rritet me 1.
Nëse shifra, kjo shifra e qind, e të qindave, në rastin konkret 5-a, do të pasohej nga 0, 1, 2, 3, 4, kjo do të mbetej në vend. Pra në rastin konkret, shifra e të qindave 5-a është e pasuar nga 5-a, që do të thot, ajo rritet me 1. Dhe, kur bëjmë rrëmullakim në të qindën më të afërt, numri i përftuar do të jetë me 2 shifra mbas presjes. Pra këtu duhet të kemi kujdes, parasysh, gjatë rrëmbullakimit të një numri dhjetor. Kështu që numri i ri i përftuar do të jetë 4865 presje 36, që i bie jemi tek alternativa A. Pra, alternativa e sakt, tu është A-ja. Falni. Tu na doli në 100 ishin tek D-ja, falni. Edhe këtu na doli P-ja baras me A për mbi 1 plus R-T, i bjetë jemi tek D-ja. Qarkojmë kështu dhe alternativat e sakta. Le të kalojmë tek ushtrimi 4. Zgjidhjet e një ekuacionit 4 epsilon minus 1 më e vogël se 0 janë. Tu janë dhënë disa alternativa. Dhe e vetë një zgjidhje që kemi për të qarkuar alternativën e saktë është ta zgjidhim këtë ekuacion duke zbatuar rregullat që ne njohim për zgjidhjen e një ekuacioni. Atëherë, le të fillojmë. 4 epsilon minus 1 më e vogël se 0. Neve duhet të veçojmë kufizin që përmban epsilonin. Për këtë, minus 1-shin e kalojmë djathtas dhe nga negative bëhet pozitive, sepse dim që ku ndron krahun në një ekuacion, ku kufiza ndron krahun, ndron edhe shenjën. Kështu që përftojmë 4 epsiloni më e vogël se 1, sepse 0 plus 1 jep 1. Pjestojmë e koeficientin prandimshores, të dy krahët e një, më falni. Epsilon për mbi 4, më e vogël se 1 të 4, ta? Dhe të ndojmë dhe poshtë. Pra pjestojmë të dy krahët e një ekuacionit me 4 dhe përftojmë në ekuacionin epsiloni është më e vogël, përftojmë në ekuacionin epsiloni është më e vogël se 1 të 4, ta? Pra zgjidhja e këtij ekuacioni është epsilon më e vogël se 1 të 4, ta? Le të shohim tek alternativat, dhe i bie që t'jemi të alternativa D. Pra alternativa D është alternativa e sa për të i në ekuacion. Kalojmë të kushtrimi 5. Rrezja në centimetre e qarkut me suprin 100 pi centimetre katror është. Atëherë, shohim që bëhet fjalë për një qark, për suprinën e ti dhe për rrezën. Atëherë, formula që lidh suprinën me rrezin është sipërfaqja e qarkut baras me pi r katror. Duke qenë që sipërfaqja na e ka dhënë 100 pi, në barazimin më poshtë, në vend të s-s, kemi vendosur 100 pi dhe përftojmë kështu 100 pi baras me pi r katror. Dimë që faktorët e njëjtë në të dy anët e një barazimi thjeshtohet, pia me pin thjeshtohet dhe mbetet që r katror baras me 100. 100 baras me r katror ose r katror baras me 100 është e njëjta gjë. Për nga rjetë që rëja, del sa rëja katrore e 100-ës, pra po e zgjidhim të ekuacion, dhe rëja është të barabartë me 10 cm. I bie që tjetë alternativa B. Qarkojmë alternativën B. Shofim mushtrimi 6. Jepen f e x-it baras me x në katror minus 3, gjeni f në 3-shit minus f në minus 1-shit. Në fakt, në libra ta një me mësuar me jepet y baras. Unë në fakt e kam shkruar të testin ashtu si qishte, për çdo rast, dhe le të bëjmë sqarime këtu. Pra, jepet f e x. F e x-it është si kur t'jepet y baras me x në 4 minus 3, është e njëjta gjë. F e 3-shit minus f e minus 1-shit. F e 3-shit dhe më funksioni 3-shit. Dhe f e minus 1-shit dhe më funksioni minus 1-shit. Bëhet fjalë për y.
atëherë. Pra nuk duhet të trombeni për faktin që shihni fonë x-i këtu. Atëherë çfarë bëjmë? Për të gjetur fonë treshit, minus fonë minus njëshit, së pari duhet të gjejmë fonë treshit dhe më pas fonë minus njëshit. Atëherë fonë treshit baras me fonë x-i të shikës në 4 minus 3. Për të gjetur fonë treshit në vënd të x-i, do të vendosim treshin dhe kemi fonë treshit baras me 3 në 4 minus 3, baras me 9 minus 3, baras me 6. Fë minus njëshit baras në vënd të x-it në të rast do të vendosim minus njëshin dhe kemi fë minus njëshit baras me minus 1 në 4 minus 3, baras me 1 minus 3, baras me minus 2. Atëherë fë treshit minus fë minus njëshit është e barabart me në vënd të fës të treshit vendosim të barabartën e saj 6 që kemi vendosim këtu, minus, në vënd të fësë minus njëshit, vendosim të barabartën e saj që e kemi minus 2. Atër baras me minus her minus i e plus, kështu që 6 plus 2 i e 8. 8 i bje tjetë alternativa C. Shofim mushtrimi 7. Trekëndësh i ACD në figurën e më poshtë në është zmadhimi trekëndësh i AB. Vlera e x i të është, pra bëjt fjallë për të trekëndësh i këtu. Trekëndësh i A, DC, ACD, është zmadhimi trekëndëshit ABE. Këtu na hynë në punë një orit e zmadhimit. Çfarë kemi parasysh? Që nëse kemi një figurë që është përftuar si zmadhim, pra që është figura shëmbullim, dhe është përftuar si zmadhim i figurës fytyrë në bazë të një koeficienti të caktuar, atëherë raporti i brinjve të trekëndëshit shëmbullim, të figurës shëmbullim, me brinjët e figurës fytyrë, jep koeficientin e zmadhimit. Do të thotë që AC për mbi AB është e barabart me CD, është e barabart me CD për mbi BE. është e barabart edhe me AD për mbi AE, por duke qenë që ne nuk kemi vlera për këto dy brinjë, atëherë nuk kemi marrë në barazim. Dhe raporti i këtyre dy brinjëve, i brinjëve të trekëndëshit shëmbullim dhe brinjëve të trekëndëshit fytyrë, jep koeficientin e zmadhimit. Atëherë çfarë kam bërë? Kam zvendosur AC-ja në figurë jepet që AB-ja është 3 dhe BC-ja 2, e gjitha C-ja është barabartë me 3 plus 2. Atëherë 3 plus 2 për mbi 3, sepse AB-ja është 3. Baras me X që është CD-ja për mbi BE në kemi 4. 53-ta baras me X për mbi 4, shumëzojmë kryqëzin dhe kemi 3X baras me 5 her 4, pra 3x baras me 20. X i baras me 20 të tretat, ose 6 e 2 të tretat. Atësh, kthehemi tek alternativa. Tani, x i në doli 20 të tretat. Neve do të fokusohemi gjithmonë tek alternativa në çfarë mënyre e kërkon ajo përgjigjen. Kështu që është e barabart me 6 e 2 të tretat dhe qarkojmë. Qarkojmë anë. Pra është minus BE. Po e lë pa qarkuar. Për momenti pra bëjt fjallë që alternativa e sakt është alternativa A. Okej. Kalojmë tek ushtrimi tjetër. Rënja kubike 64-s është. Rënja kubike 64-s do të jetë 4, sepse 4 në kub jep 64. Këto janë koncepte njohuri të njohura për jush, kështu që i bie që të jetë alternativa B. Kalojmë tek ushtrimi 9. 5 në fuqi të 31 baras me 5 në fuqi 3x her 5 në fuqi të 7. Pra kemi një ekuacion eksponencial, do të kemi parasysh që të rikujtojmë vetit e fuqive. Vetia bazë në vitë të cilë në bështetet zgjidhja e këti ushtrimi është që a në fuqi më her a në fuqi në baras me a në fuqi më plus në. Pra kur shumësojmë fuqit me bazët të njëjta, përftohet një fuqi që ka për eksponent shumën e eksponentëve të më parëshëm. Atëherë, duke kryer këtë, duke zbatuar vetin e fuqisë, po kemi 5 në fuqi të 31 baras me 5 në fuqi 3x plus 7. Atëherë, kemi fuqi të njëjta, baza të njëjta,
atëherë mbetet që dhe eksponentët jenë të njëjtë. 31%